ishte shumë interesuar të dinte për Kosovën. Këmbym disa fjalë edhe në gjuhën shqipe, sepse ajo tashmë ishte pak vështirësi që ta fliste shqipe, ndonëse ato fjalë i thoshte ashtu si që janë drejt të shqiptuara. Por kuptonte zoti Spahiu dhe kishte vështirësi të shprehej, por kuptonte apo e kishte... Mundësi të shprehej, por ajo në fliste shqip dhe lutjet për ne i bënte në gjuhën shqipe, domethënë. Dhe domethënë të bekuare këto që zakonisht që thuhet nga një grua religioze, nga një grua cili ja ka kushtuar këtë jetën shërbimit humanitar dhe shërbimit ndaj Krishtit. Po ashtu kemi takuar një herë tjetër në Rom, në aeroportin Da Vinci në Rom, në Nënë Terezën, isha po ashtu me doktor Rugovën, dhe sa po prisnim që të nisëshim për në Amerikë, rastësisht u takuam në Nënë Terezën, dhe zhvilluam po ashtu një takim shumë të përzemërt me te për një gjysmore, dhe sërish ajo, më thënë, pyste ishte interesuar se çfarë u ndodhte në Kosovë për shqiptarët në përgjithësi e kështu me radhë. Kështu që kanë qenë një, më thënë, tri takime me Nënë Terezën, të cilat unë i ruaj si kujtime mjaftë, do më thënë se për mua. Por me vonë... Po? Jo, çfarë përshtypje ju ka lënë Nënë Tereza si njëri, si personalitet? Por shqipe, ajo në atë modestinë e saj, vërtet, krijonte përshtypjen e një madhështie, domethënë një personaliteti karizmatik që kishte lënë gjurmë në kohët modernët njërzimi që personifikon të më të miren e njërzimit, të më thënë, një grua e cila nuk të lënë të përshtypjen, se kishte ambicje të tjera pos që t'i shërbej njërzimit, që t'i shërbej të varfërve e kështu. Ishte pikrisht diçka që nuk e takoja të kë personalitet të tjera, kush do qofshin ata, do më thëmë, ishte te për e veçantë dhe ishte një grua që rezatonte njerëzi, humanizm, kështu mërë. Dhe këte e themë, do më thëmë, me sinceritetin më të plot, se linte për shtypje tjarë zakonshme gjë që kryonte, do më thëmë, një farloj aure të kë bashkëbisedusit, duke ditur se qëpar do të thoshte emri saj dhe personaliteti saj në përmasa globale. E qartë.